Memli Krasniqin, kryetar Partisë Demokratike të Kosovës. Kush është për? Memli Krasniqi është kryetari i ri i Partisë Demokratike të Kosovës, i zgjedhur në konventin e jashtëzakonshme të këtij subjekti politik, si i vetëm në këtë garë. Nga rreth 800 delegatë sa janë në total, 496 ishin të pranishëm dhe në procesin zgjedhor, me votim të hapur, vetëm 7 prej tyre votuan kundër Krasniqit. Në fjalimin e ti, Krasniqi foli për lidhjen e PDK-s me ushtrinë qlirimtare të Kosovës dhe ishkrerët e saj, Hashim Thaçi e Kadri Veseli që po gjykohen në Hagë, por edhe për nevojën për reform e hapje të partisë dhe deputetet si vijë të frontit opozitar. Sot, sa po më veshët me besimin që u akërkova për të vazhduar rrugëtimin ton të përbashkët e për të çuar tutje rrugën në hapat e dy liderve ton, Hashim Thaçit e Kadri Veselit, por edhe të Zotit e Ndërhuajtur. Paraprakisht, mbështetje kandidaturës së Krasniqit i dha edhe ushtruesi deri sotshëm i detyrës së kryetarit të partisë Enver Hoxhaj. Duke folur për nevojën për unitet dhe reformim, Hoxhaj tha se PDK-ja me këtë proces nuk po i zëvendëson ishkrarët e saj. Qëllimi im ka qenë që të ruajm unitetin e partisë, të përbashkojm partinë, që kjo konvent sigur se ka fillu tash të jetë një manifestim i pjekurisë dhe unitetit. Na nuk kemi ngarë se kush bëhet i pari në PDK. Na jemi ngarë që ta bëjmë Partinë Demokratike të pari në Kosovë. Dhe kjo është qëllimi i kësaj konvente. Pa ju referuar kandidatit kundër procesit zgjedhor brenda partiak, derisa Veseli po gjykohet në ndryshimet për krime luftë në Hagë, doli Lira Kselaj, antari degës së PDK-s në krye qytet. Unë kam kritikuar momentin, mënyrën, se si është organizu kjo zgjedhje, konsideroj dhe ato e kom deklaru edhe në konvent që unë ndihem spaku moralisht rehat që të bëjmë zgjedhjet kryetarit të ri, gjatë kohës kur kryetari jonë është në Hagë pa vullnetin e ti dhe kom përshtypin sikur po e braktisim. Unë mendoj që është dashur të bëhet një zgjedhje ndërmjetme. Pasi tregoi se zgjedhja kryesisë dhe plotësimi i këshillit drejtues do të bëhen brenda muajit, kryetari i ri PDK-s foli për përgatitjet për zgjedhjet lokale. Zgjedhjet lokale janë padyshim fokus shumë i rëndësishëm. Ne kemi filluar me prezantimin e disa kandidaturave, tash do të vazhdojmë me kandidatura të tjera e pastaj deri në datën 17 gusht, besoj do të kemi të gjithë kandidatat për asamble në mënyrë që t'ua shfaqim drejt për drejtëtorëve të Kosovës ofertën tonë të re. Kjo konvent shënoi rikthimin zyrtar në PDK të ish ambasadores së Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vlora Qitaku, e cila sipas kryetarit të ri do të jetë një nga shtyllat kryesore të partisë. Mandati i Memli Krasniqit nuk është 4 vjeçar pasi rrjedh nga konventa e jashtëzakonshme pas dorëheqjes së ish kryetarit Kadri Veseli në nëntor të vitit 2020.